Media, entram contando profissional e me disse finos de Zakynthos. Saiba se eu sou por um chefe. Para que Deus me vide que este não é ambiente creio teatro, mas Deus me é vide que este é um turístico nem isso se diz Zakynthos. Acho que paga besteira para ser essa família nova. Nem Deus me lhes nova, mas o assim que o tomate é me fruto na segunda. I mi mësu këto punë që kemi kam ndarje të domë, të gjithë të që kam të vetë që bëjtë punë, të punë dhe kam të vetë që e bëjtë, të që kam bëjtë si një kështu një program jetë, shtu të program, kam bëjtë një e familë se kam të vëjtë që një zabë, të gjithë më është ka finë, për më të që da ke jetë. E kam të jam mësu atë që kërë që të program. Unë fakti, më fakt, e kisham të për në aspektin profesional, në që se kryo më qështi. A, këptova, të në të që profesionalit, profesional, dhe që po kemë brigada, kam mësu dhe kam një brigada në Afinë dhe një brigada ka punë në Zakë. Fidimi sigurisht ishte e vështirë, profesional sigurisht ishte e vështirë, sepse jam ato dhe një shtoj lirë në Afinë, e dhe sa të gjusht në një rogë, të që e kemi nda brigada, në gjusma brigada është në Afinë, në gjusma në Zakë, i kemi shtuar punën tonë, dhe thëmë. Nuk është një kështirë, fidimi ishte po, fidimi ishte shumë shumë kështirë. Të që është, puna është të nëjtë sa vetë në të. Qëfar ishte ajo që të rogjë për shtarë në Zakynth në sezonin e verës, përveç ndofta anës financiare kuptohet, po duke parë programin tënë që është ka që ngarkuar, nuk besoj se e ke arur me shpresën që të kombinosh punën me plazhin, me pushimet. Jo, jo, plazhin për mua nuk s'bohet fjartë, s'ka më kam po. E i arthyra ime vërtet është ajo, më bërë i karantinë, më bërë i Covid, për mua personalisht. Ishte ajo që Afina po më bëkonde nga punët, edhe ishte ajo Covid që më shtiu, të kukë hoteli që jam në një komendë, kam shumë shokë, kam vide që njofë të stafë, e kam shokë, më thonë. Edhe ishte arsye që të hajtë provoje, edhe nga para të revit që fillu Covid, një vjetë gjusë, sa fillu Covid. Edhe pas ta i, si kom, u bo rrugë pas e, u bo rrugë. U vjetë gjithë edhe financiarë sigur që është, janë dhe edhe ekonomie që është më tepër këtu, vjetë, sa fina. Po më më shumë ajmë më nëzit ishte ajo Covid, që u bo shumë lokal në atë, nga të tradicionë që kisha gjenja sa papritu në... papritu në gjenja papu me, si në karantinë, këtë më. Edhe ishte ajo uakon sezonal, uakon një sezon turistik, edhe thash po provoj. Edhe që jam fut në asaj të rrugë, jam fut në atë ambjent punë, që Athin, po që kjo që kam e ca lokalet mirë në Athin, dhe qësa shkoj kam gati dhe ku vitu në... Tu në këtë hotel ka e të mirë, vinë në mjaft turist nga vëndet e zhvilluarat e Europës. Në ka bërë përshqyve që shumisa e tyre për mos të në gjithë ka nga një kompliment për bërë për shefin e hotelit. Ky sukses, a ka ndoj sekret, ka diçka të veçantë, apo thjesht ajo që bën punën me korrektes, le të themi? Po më është ajo që unë shkoj nga, duke të dhe këtë e peqë, jam veç nga materiale që kërëm të pa që i marë, dhe i ke gatim, jam veç si më kokës. Nuk jam, jam gjithë dinë nga absolutës. Vi shëti ke pa me një vitë orë të mirat mjeset, i ke në darkën si fundit, i ke vi e pa dhe i ke fundit.
Dhe çdo fjalë që më thot klienti ose ai agatuse, çdo që më thot që një fjalë më jep shumë kurajë, që ti mbi kokë gatimit, më jep shumë forcë dhe më jep shumë sukses dhe mundohem akoma më tepër që mos e zhgënjej. Ja. Zot zhgënjej asnjë. Ka diçka të veçantë në që e aplikon në këtë guxhin krahasuar me ato që aplikon aty? Tu, për shumë, ka dhe që shumë gjatë tradicionale. Unë jam më shumë itali guxhin, të nëmë po tu kam më shumë tradicionale, dhe këtë jam më shumë tradicionale, ja, po kam, sigurisht kam pjata që si nga se nga Athina, po. Që si rizotat, pas e kam se nga Athina, kam se do, dhe atë është sekretë, unë që vazhdoj që e bëj vite, pas 27 vjetë shpon që kam. Po vazhdoj. Një gjë tjetër që më ka bërë për shqypje këtu e se DJ, për shqime repertore dhe muzikë bashkëore qiptare. Këtë ka qenë një sugjerimi i Jotit, apo bëhet për ndërë të shef, e bën hoteli për ndërë të shef Fred Demetjes? Sugjerimi ime dhe muzika qiptare ka jetë shumë bërë. Po momente janë shumë, ka bërë për shqypje vjetë para jo, para një mu ishë një antikosë në Amerika, bërë për shqypje. Edhe i dojnë një tur në to me qimë, të shënë nëzirë tur në to, me shku me falë në vagjëm, e thonë të. Edhe sa e mëve që shqiptarë vunë këmë shqiptarë të. Amerika nuk të ishën të anë vunë, këmë muzika shqiptarë ka atë shumë në botë, edhe i dinë shumë vica të. Edhe më shikam, ku kam klientë që janë shqiptarë, në edhe pa VP muzikë shqiptarë. Edhe jam premjarë që vinë muzikë shqiptarë, që ka në botë, që e njihën. Edhe ve shumë. Ja që këtu vinë edhe shumë shqiptar, ka klientë që vinë nga Shqipëria si turist, këtu në hotelin tuaj, e kam parë dhe vjetë të gjithë shofë edhe si vjetë. Ma merë mene shumica e tyre, e marrin vesh që shefi është shqiptara dhe vinë të flasin, apo shkon ti u fletë si, si vjesh kur vinë bashkëtarët nga Shqipëria. Rallë partë vjetë shumë këna, edhe më dojmë, si dojmë, sa vjetë djeli të kojë, po e di shumë që janë shqiptarë shefi, si i thonë kërë që nga recepcioni, e kanë marrë vesh njësa veta, edhe vim më afrojnë në vetë, më afrojnë, ku du se duhet kërë shefi të kojnë që me shefin, sa vjetë për jetë, të kojnë për jetë me ratë partë, sa vjetë djeli duhet të kojnë me shefin. Edhe është ajo prapë që më mjebë më shumë kuraja, ku vi njës të mi, përse i di njës të mi. Ma mërë menja edhe i sa i di s'ka do mirë. Në të rëmi që është ajo, duke si ku këra vlaj, miku, edhe një kërëna, se jo se hoteli është një të kësu luks, edhe vin klientë mirë, do më thonë, nuk vin klientë, vin ato që, si do në ajka, që vita versoj, gjeni mirë. Vin i të rëzën një ato, që vin njërës, vin pak e sakë në finë, do më thonë. Jam në shumë kërëna, ku vin ato njërës, edhe jam kësu gjithë, jam, si do të imëmosh një mirë, do më thonë. Ka prasi shumë të kërëna. Gjithashtu edhe stafi i ytë, brigada jote si që qënë ti ka minurë konsiderusën shqiptarës, për edhe vetë hotelin ka për përshyve që një pjesë e mire personelit këtu janë shqiptarë. Kjo ka kryu në lojnë gjelozije të vendasit? Jo, jo, nuk ka shumë. Bides kemi dhe kemi, kemi shumë imi shqiptarë, sa edhe imi në grejtë shqiptarë të, kemi një komend shumë shumë të mija. Nuk e... Gjë dikush ka atë vendin e vetë, ka atë postën e vetë kërë i thonë, po patë e postën të atë dhe punën të atë. Dhe bërë me regu punën të atë, nuk në ratarosh me tjetër. Edhe në shu që, qëse i jemi një brigatë e mirë, dhe ku do të një, ma, si në të vinë një person që nuk ja vlenë, dhe më thonë, hikëm vetë lagohet vetë nga brigatë, se jemi gjithë mirë. Dhe një që nuk është zeljozë dhe shu, lagohet vetë, lagohet vetë ajo klima. Dhe dhe që kemi po një klinë shumë mirë në këtu, kemi tre vetë që klima shumë shumë mirë, edhe si ku t'i një person tjetër, në e kohë vetë nga Afinatë. Dhe Shqiptarët i kam sjele shumë nga Afina, që i kam vite në që përme në bashkë, i kam sjele me mu. Edhe gjeluzia nuk është, nuk është, farë, nuk ka farë gjeluzia. Dhe si ku shikur i punën tonë. Për në mërës e gjelit i punë e vetë, bëra mërë i punë e vetë, kamarje i punë e vetë, su që së shumë, s'kemi gjeluzia të në vetë. Dhe një pyetje e fundit, në dimër, ku e gjem shef Fred Demetjen? Në dimër jam në Afin, jam në zonat dhe qifisia, së Marosi, Gorja Vrasë për i do. Në karët jam në nga një pratje qifisia, në dhja duke të temë të mbjo, në gjithë në gjithë në reklam. Jam në karët mija, në Afin, në do jam nga orë në ndori dhe në Mars, pasaj Mars. Pasaj prapë në zakit. Prapë në zakit dhe këtu, sigurisht në shëgjerit tate, që në preferon. Ishë shumë mirë, një respekt shumë, ka më së vetë.
Shef, mersi boku. Gjithashtu dhe më për juve, jeni njëri më përlusëm, jeni njëri... Të da që jeni njëri më të capë për mu. Falem dhe. Respekt për juve. Respekt për juve. Gjithashtu.